Ndërkohë që vazhdojnë ndeshjet e Europianit përtrive në futsal, Shqipëria sa përfitoj me rezultatin 4-2 me Italinë, me dumë Niku Gjirin shumë i njohur, aktivist të shumë fusha, por edhe në fushën e kulturës dhe të sportit. I keni djekur prej sarfëm dhe pjesarët e sportit kras trenerit, Armando Tuko me thamë të kemi edhe një trener të dytë Dominikën. Mirë, trener nuk mund qëtë, por u marë si gometarë, mi ndimuam i përkra këta ditë moqat për ishte të ri. Normalisht unë kam lytë futbol për para, ku isha në moshë e tjera dhe njështë njështë mirë futbolin, kuptimin e jashtën, por jo aqë në detaje sa e njojnë profesionistet. Por po e shihoni këtë Evropian? Pa tjetë e shihoni, sepse ka ditë moqat një lujnë, loja për një prifësat është ma tjetë për arktim. Arktim është shëshnim lidhjet me kryu lidhjet të reja në mes prifterinit Evropës dhe Shqipëris. Ka dhe rolën e vetë edhe ardhja aty nësi për turizm, për njojën e kulturës e për shumë gjana tjera. Kështu që është një aktivitet shumë interesant dhe me shumë lerë. Kështu që dhëtë përka unë dhe gjithë do kusht tjetër. Falinderit.